2 muaj, që kur zuri ajo shiu i madh i pari. Shikoni, i mori portën asaj dhe asaj atje e mori e muri në avlin të atje poshtë, dhe atje lartë të rrezikuar është, kaq urë ka mbetur ja kaq. Për momentin është ajo. Është ajo pjesa atje, që është marrë po e bëri ajo atje. Sa e vështirë është kjo situatë për banorët e kësaj lagje, që duhet thënë gjithashtu se është edhe unaza e qytetit që kalon të shumë mjete. Unaza është që marrë kjo pjesa poshtë. Kjo poshtë e rrezikuar, shtëpia e rrezikuar atje që i mori me portë me të tëra. Shtëpia e rrezikuar, e kjo e mbushur me thasme edhe herë kjo këtu. Se kjo është bosh poshtë. Se të shkeli makina aty, ja, Nuk ka pasur investime cilësore, As thoni ju. Ah, asë që kiq. Nuk është bërë. Unë se di se unë jam e qira me biznes. Unë jam e qira rrinë ato shtëpit aty. Kjo situatë ka ndodhur më herët, lumi Vërdovës e ka marrë sërish këtë Jo. rrugë, e ka prishur? Asnjëherë. Në këtë lloj gjendje jo. Jo, në këtë gjendje, jo, jam për me 7 vjetë këtu unë dhe që thonë këta këtu, u bëjë përpara shumë që përmbyti i mori, u hyri dhe për shpira. E mua më hyri, po mua më hyri kështu, të koridori. Po i makinë e vogël. Një makinë e vogël ishte, nga ato të në nuk o di emrin unë atë, edhe i ngeci se tha, u do kaloj, tha, po ajo e shikonte atje, pa e ti kishte ajo, rruga tha këtu, murëm të gurneve, kjo lagja këtu, u gur, po mos kaluar, ato mjete. Ajo kaloi, a të një rrota aty, makinës aty. Është Dhe e shumë e dorë rrezikshme kjo pastaj. rrugë. Shumë e keqe atë, si e sheja, si është. Ja, dhe këta të kësaj lagjes këtu. E jemi të rrezikuar, ja. Sa muaj po bën kjo rrugë? 4 muaj po bën kjo rrugë. Edhe nuk vjen ta shikoj njeri hiq. Se si do bëhet, Ju ndiheni të rrezikuar? Si s'ndihemi. Tash unë do dal në mes të rrugës aty, do mbjel tjetëri qandej. Si s'vjen ta shikoj njeri një. Atje lartë është bllokuar fare aty. A shikoni atje lart, Atje më është lart. keq atje. Akoma më Po keq. Mirë, si ja bëni apo kaloni në këtë rrugë? Po do kalojmë, çam, tash unë do dal në rrugën kryesore aty që të dal ande. Shkak për aksidente? Sa të duash, sa të duash. Ja ruhemi të tash me vrap që dalim atje nëse s'kemi. Ka ardhur Çfarë dikush nga institucionet që edhe ju As një ardhe, shikuan njëherë edhe e lanë. Ka ndodhur më përpara që lumi Vërdovë e ka prishur në këtë lloj Po. E kaloj urën atje, kanë ardhur natën, kanë shkuar urën atje që hapnë lumin. Natën kanë ardhur, me vinë që hapnë atje. Pastaj ngritnin çikë urën e lanë. Kjo është një lagje mjaft e populluar. Shumë, shumë, shumë. Po tëra makinat këtu ikin, të mëdhat e të voglat. Ja është bllokuar ande, kalojnë tëra këtu. Kështu që nuk dihet se çfarë. Nana, Shiko atje lart, sa e keq e kohë keq po bën atje. kjo rrugë në këtë Sa po lloj bën kjo? 3 muaj, 3-4 muaj. Ishim i parë. Me përmbytjet e nëntorit, Po, Ku të dua me? sa e vështirë është kjo situatë për ju? Po si s'është e vështirë, ne kemi rrezik. Kemi frikë të kalojmë. Pse mendoni se institucionet e kanë lënë pas dore? E kanë lënë se, ku e din, ata e din. Kanë ardhur e kanë parë? Jo. Po ju jeni ankuar? Erdhi një herë, një herë, erdhi një herë. Sa e rrezikshme është kjo për ju Si edhe s'është për e të kaluar? rrezikshëm për tërë, është e rrezikshëm. Është një situatë e vështirë për banorët e kësaj rruge, duke qenë se është edhe një lagje mjaft e populluar. Po. Shumë është tërë. Po si ja bëni për të kaluar? Me të keq, me të keq. Ndiheni të rrezikuar? Po si s'ndihemi, ne hyri në për shtëpi, ata u bllokua këtu hyri në themelet e shtëpisë. Banori kësaj lagje jam, po. Kjo rrugë është e rrezikut faktikisht për arsye pse. Se ja si që e shini vetë. Kjo do bërë një saate më përpara. Komente çfarë të them unë? Sa kohë ka në këtë gjendje? Po ja po bën një muaj. Një muaj o, E ca. që në nëntor, që në nëntor. Ja si që e shini. Shikojeni vetë dhe shkruani vetë. Po të themi ne. Neve s'kemi më shumë se kaq. Atë Ndiheni të unë- rrezikuar? Po jo, unë jam, unë jam. Po mjetet kaq jam. kalojnë dot këtu mjetet? Jo, këtu s'kalon, ja. Kjo është ka qenë Më këtu. përpara kanë kaluar? Po si, këtu kalon. Ja. Këtu ka qenë ura ditë atje. E këto janë bërë këto si të bëhet ata e di. Po që Ata sjellin as kazane që te kemi atje. Ja, gjithë kjo lagja tash jo, gjitha këto Këtu mjetet është u e bllokuar. penalizuan. Po, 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 nuk vjen asgjë. Duhet të larta punë e dinë ata E tash dini ata. juve këtë punë. Po po ne, dëgjoj, ne kemi ardhur për juve kemi ardhur Po për mirë, këtë situatë. faleminderit që keni ardhur. Ne jemi gazetar. Makina e pa pjesë, ishte ko po të mirë, ajo e pa. Ajo ka lojë, ka lojë, ka lojë, ka lojë, ka Me rrezikshme ishte kjo. Po. Si jeni? Ishte të pllaka, ishte bllokuar. Kjo është rrugë e rrugë, Kemi atje. Ja, gjithë kjo lagja tash jo, gjitha këto Këtu mjetet është u e bllokuar. penalizuan. Po, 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 nuk vjen asgjë.